Zoti president, ju erdhët në Gjermani më një herë pas zgjedhjeve në të cilat u zhvilluan së fundi për parlamentin gjerman. Ishte kjo një rastësi apo e kishit përgatitur përpara kohësh? Natyrisht që vizita ka qenë përgatitur dhe fiksuar prej kohësh dhe natyrisht nuk mund të neglizhojmë dhe faktin që ndodh dy ditë pas zgjedhjeve të fundit interesante në Gjermani, por që njëkohësisht tregon se asgjë nuk do të ndryshojë në partneritetin e shkëlqyer midis dy vendeve tona, midis Gjermanisë dhe Shqipërisë, por njëkohësisht edhe fakti që kjo vizitë ishte nga vizitat e para të planifikuara dhe me ftesë të presidentit të Gjermanisë, tregon se Shqipëria është në vëmendjen e vazhdueshme së bashku dhe me rolin e saj në Ballkanin Perëndimor, në qendër të vëmendjes politikës së gjermane. A mund na thoni për disa nga temat që trajtuat me presidentin Steinmeier? Në qoftë nuk është sekret. Jo. Mendoj se temat kanë qenë mjaft të qarta dhe të përbashkëta për të dy vende, temat të cilat kanë të bëjnë me të ardhmen europiane të Shqipërisë dhe me rëndësinë e suksesit të zbatimit të reformave me qëllim për shpejtimin e kësaj të ardhme dhe të çeljes së negociatave, kanë të bëjnë me forcimin e sigurisë përmes kontributit të përbashkët, ku Shqipëria ka rolin e saj në një rajon gjithashtu me sfida dhe mënyrë të veçantë në luftën kundër terrorizmit, kundër emigracionit paligjshëm, kundër ekstremizmit të dhunshëm, si dhe përmes kontributit që Shqipëria jep për të forcuar stabilitetin dhe sigurinë e rajonit tonë përmes rritjes së vazhdueshme të frymës së bashkëpunimit rajonal. Natyrisht që shumë e rëndësishme është të vazhdojmë përpjekjet për të çuar përpara dhe për të zbatuar me sukses reformën e drejtësisë, e cila është tepër e rëndësishme për të forcuar sundimin e ligjit, por edhe për të rritur sigurinë juridike për investitorët vënda, dhe sidomos për investitorët e huaj, gjë për cilën dhe vetë Gjermania drejt për drejt është mjaft e interesuar. Pas po. Me që ishim tek çështja e drejtësisë, e sundimit të ligjit e kështu me radhë. Natyrisht që ligjet për investitorët e huaj janë shumë të rëndësishme, por një proces i cili po ndiqet me shumë vëmendje në Shqipëri dhe prej të cilët varet në një farë mënyre edhe progresi drejt integrimit, është dhe procesi i vetingut. A besoni ju që nga ky proces drejtësia shqiptare ose shoqëria shqiptare do të pësojë një lloj rilindje? Unë jam i bindur që zbatimi i drejt i procesit të vetingut do të sjellë një rritje të besimit të publikut tek institucionet e gjyqësorit dhe tek drejtësia në vend. Ky është i procesi që sapo ka nisur dhe që gëzon të gjithë vëmendjen e institucioneve, por edhe të opinionit publik, edhe të partnerëve ndërkombëtar në mënyrë që të jetë një proces tërësisht i suksesshëm dhe besoj se do të jetë i tillë. Ju e patë që në Gjermani fitoi një shumicë që nuk besohej votash, Partia Alternative për Gjermaninë, e cila është një parti me qëndrime radikale. Dhe kjo parti natyrisht që ndër të tjera është edhe kundër emigrantëve të huaj. Unë desha të kujtoja se kur ju bët besimin si president, më lejoni të citoj, keni thënë, ashtu se kurse 27 vjetë më parë, isha pjesë e lëvizje studentore, thirja se cilës të bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa mbetet akoma një projekt i pambaruar, unë besoj se papunësia, varfria dhe emigracioni shqetsu e si rinis akoma mbeten armisht tanë të përbashkët dhe të vërtet. Në këtë sfond, pra që jo pa tjetër vëndet përrendimore janë mjaft të hapura për emigrantët, sepse ato kanë frikën e tyre.
Si mund të mendoni ju, si mund të, ose çfarë mund të bëni dhe ju si president që të ndalohet rrjedhja e trurit e cila nga Shqipëria, sepse të gjitha këto forca natyrisht që i bëjnë mirë Gjermanisë ose Perëndimit, por i duhen dhe Shqipërisë. Kam qenë mjaft i lumtur të dëgjoja nga presidenti i Gjermanisë zoti Steinmeier fjalë dhe vlerësime nga më të mirat për komunitetin shqiptar që jeton në Gjermani dhe për nivelin e lartë në përgjithësi të integrimit të tij, ashtu sikurse është e qartë se e ardhmja e trinjve tanë është në vendin tonë dhe ne duhet të krijojmë mundësi më të mira për ta, për të patur besim se këtë të ardhme të cilën ata e kërkojnë në Gjermani apo në vende të tjera më zhvilluara vërtet mund ta realizojnë dhe mund ta prekin në Shqipëri dhe kjo kërkon një forcim më të madh të besimit tek funksionimi i ligjit, tek funksionimi i institucioneve dhe natyrisht një ambient më të mirë biznesi që krijon më shumë investime të reja në vend dhe krijon edhe vende pune më të mirë paguara, ndërkohë që vëmendja jonë duhet të jetë vazhdimisht edhe në rritjen e aftësive profesionale të trinjve tanë në vendin tonë. Unë jam i bindur se ekzistojnë gjitha mundësitë për të rritur shpresën dhe besimin në të ardhmen evropiane të Shqipërisë në Shqipëri dhe për këtë kërkohet një përpjekje e përbashkët e gjithë faktorëve dhe aktorëve vendas. Njëkohësisht ajo që ju përmendët fitoria apo suksesi i paparashikuar i ADF-s në zgjedhjet e fundit në Gjermani tregon që do të na duhet edhe më shumë përpjekje, do të na duhet të demonstrojmë edhe më shumë sukses, do të na duhet të jemi dhe më të besueshëm në reformat që bëjmë për të qenë anëtar të barabartë në bashkimin evropian. Zgjedhja u zhvilluan jo vetëm në Gjermani, por edhe para pak kohësh në Kosovë. Cili është mendimi juaj për qeverinë e re të Kosovës dhe a do të jetë kjo qeveri në gjendje që të plotësojë dy kushtet kryesore të fundit që kanë ngelur për liberalizimin e vizave, pra kufiri me via demarkacionit me Malin e Zisi dhe çështja e luftimit korrupsionit? Unë do të dëshiroja shumë që kjo qeveri të ishte në gjendje të plotësonte këto sfida dhe mbetet për të parë, por në radhë të parë për të gjithë temat më të mëdha me të cilat duhet të ndeshet qeveria, dhe vetëm qeveria, por parlamenti i Kosovës dhe institucionet e Kosovës për të lehtësuar rrugën e progresit të integrimit të evropian dhe zhvillimit të Kosovës, në radhë parë qeveria duhet të tregojë vullnet edhe aftësi për të bashkëpunuar me opozitën, sepse pa një bashkëpunim të tillë dhe pa një konsensus për çështjet më të rëndësishme, sidomos ato që kanë të bëjnë me ecurinë e dialogut më tejshëm me Serbinë apo zgjidhja e çështjes së demarkacionit dhe ikosisht edhe liberalizimi i vizave, do të jetë vështirë për çdo qeveri në Kosovë që të shënoj një progres substancial. Kisha dhe një pyetje të fundit. Para arsi juaj e blokoi ligjin për menaxhimin e mbeturinave. Me sa di unë, ky ligj do të kaloj sërish për diskutim. Do ta kaloni ju këtë ligj? Natyrisht që lidhë me çështjen konkrete, do të kemi në konsideratë gjithë e curinë mtejshme të procedurave parlamentare dhe në kohën e duhur sigurisht nëse do duhet të bëhet një qëndrim, kjo do të bëhet në mënyrë tepër transparente dhe parimore dhe natyrisht vetëm institucionale. Do ta kaloni apo do ta vendoni akoma? Nuk mund të paragjykoj atë që parlamenti do të vendosë. Mirë, ju faleminderit.